Po fol më vla, fol, thuje më. Po për këtë muhabeti e thuje më vla, plase, plase, së skandal, plase. Nëse doni të merë një leje mjedisore në fjerë, duhet të jepni me dojë mos rrështet. Kaq, pra, kaq, ja, pra, që që. Kaq, kaq, mos të vizi paraja nuk merë gjë. Dhe është normale, është normale, po të themë Shqipëri. Dgjo, nuk është normale që ta pranojmë vetë, po kjo është mëse normale që duhet... Sigur e ke kapur me video, me figur, me të gjithë? E pranojnë të gjithë! Wow. Kjo është çudia këtu në Shqipëri, që lëviz para dihet, po që edhe e pranojnë kështu lirshëm fare, wow. Këtë se dinim. Dhe di kush e sjell këtë skandal këtu në fiks fare, Doro? Kush e sjell? Ish punonjësja e drejtorisë rajonale mjedisore Fier. Lëre mos e zjat, po i di ajo ato punë. O i di ajo ato lëvizje e marifete që janë bërë aty, nuk e di njeri. Si që di unë pisliqet e tua. Po qa pisliqet? Po i ditë gjitha të vetë. Po nese, e gjojmë pak ish punojnësën që e pas kanë hequr nga detyra ku ishte për çështje etike. Por shikoni denoncimin e punojnësës dhe etikën e drejtorit që e hoqi. Ti qa etike është? Po është. Pse një drejtori misionit fiks fare? Unë kam qenë punojse në drejtorinë rajonale të mjedisit deri në 27 vjetor të vitit 2018. Kam denoncuar në Agjencinë Kombëtare të Mjedisit për shkelje që janë bërë nga punonjës të kësaj drejtorie dhe nga drejtori i drejtorisë, zoti Arben Boja, për periudhën që ka qenë ai drejtues. Në Fier, bëhet fjalë për DRM në Fier? Po, drejtorinë rajonale të mjedisit. Prej sa kohësh punoje? Prej rreth 5 vjetësh. Çfarë shkeljesh konstatove gjatë detyrës? Nga specialistët e leve mjedisore dhe VNM-ve, si edhe drejtori, janë përdorur dy standarte në miratimin dhe refuzimin e leve mjedisore tipi C. Do me thënë, disa dosje janë refuzuar për disa mangësi në dokumentacion apo mangësi të mungesës së dhënjes së informacionit, kurse disa të tjera janë miratuar po me këto mangësi, që janë kërkuar në disa dosje që është bërë refuzimi. Ka patur raste kur për shembull një aktivitet ka patur mangësi në dokumentacion vërtetimin nga urbanistika dhe është dhënë leja e mjedisit edhe pse ky dokument duhet të ishte në aplikimin e lejes mjedisore tipi C. Ndërsa një rast tjetër ka patur mangësi vërtetimin nga urbanistika dhe është refuzuar pikërisht për këtë dokument. Kjo duket qartë që është përdorur dy standarde në rastin konkret. Sa dosje ke arritur të dokumentosh për këto shkelje? Për vitin 2018 janë rreth 51 dosje, ku për vendimarrjen në përpajisjen me leje mjedisit tipi C janë përdorur dy standarde, ndërsa për vitin 2017 janë rreth 200 dosje aplikimi ku është ndjekur kjo procedurë. Të gjitha me këto shkelje që më the? Po, mangësi në dokumentacion, si mangësi të dokumentit pronësisë, mangësi të vërtetimit nga urbanistika, mangësi të planimetrisë planvendosjes dimensionuar, edhe dokumentave të tjera. Këto shkelje i kam denoncuar në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit dhe Agjencinë Kombëtare të Mjedisit. Për gati 8 muaj situata zvarritej dhe më ktheheshin përgjigje që të linin të kuptoje që nuk kishin dëshirë që të merrnin në konsiderat denoncimin tim. Auditi ka konfirmuar shkeljet që unë kam denoncuar dhe ka lënë rekomandim ngritjen e komisionit për punojësit dhe drejtusin e DRM-s Fier dhe të merren masa nga vretje deri në largim të shërbimit civil në varësi të shkeljeve që ata kanë bërë. Më e habitshmja është se nga ana e drejtorit të DRM Fier, Arben Voja, po kërkohet që të mbulohen specialistët me pretendimin se ai ju foli punonjësve, ata ndërgjegjësuan, reflektuan dhe tani do punojnë me përgjegjshmëri. Si reflektuan? Këtë e di vetëm Arben Voja. Të gjitha këto shkelje, 200-300 shkelje për gjitha këto dosjet, vetëm me një reflektim? Si pas drejtorit të DRM-s, këto mund të kalohen vetëm me një reflektim dhe një ndërgjegjësim të punojësve. Ka shkruar pikërisht në raport këto citime që më the? Po, drejtori me punojësit janë palë në shkeljet që ata kanë bërë. Një tjetër shkelje që kam denoncuar në Agjencinë Kombëtare të Mjedisit dhe në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit, është edhe kërcënimi që është bërë kundrejt meje në datën 31 dhjetor të vitit 2018 nga drejtori i DRM Fier, Arben Voja, në ambjendet e institucionit. Çfarë kërcënimi?
më është kërkuar që të shkoj, të tërheq vendimin e largimit tim nga puna. Dhe nga ana e drejtorit të DRM Fier është përdorur një fjalor jo institucional, janë bërë kërcënime kundrejt meje, duke dashur të më nxjerrë dhe me forcë nga institucioni pa kur farë arsye, duke përdorur postin që ai ka. Nuk di që e fare o që është dëmë dëmë përdojë, se o s'kam qenë. Kjo, më është më latë të dëmë, jo, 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 më është më Kush je ti? Je mbreti këtu? Ti priata po të më mostroj. Kush je ti që më vjen jashtë? Do të shkoj në një tjetër. Çfarë do të ishte bash? Të të gojë unë. Mos, do të ishte gjuajtur ne. Ja ta ndej po këtu. Ja ta ndej. Ja mos mbi në ato për ti priata. Për mbau. Po shonja mos të fol më shtore, më trumë në tjetër mundi. Ma trumë ata që kanë qenë para. Me çka ka qenë përpara? Shumë ka qenë ata, ka qenë sjellshëm ata. Ka qenë sjellshëm ata. Nuk e ngrinin zërin. Po se ke njohur atë. Erëtimin tim ti, po i ka tje për tëmë? I për tëmë atë, e të njësë. Po e njësë, njësë të tëmë. Erëtimin tëmë. Ajdo Gjan, ajdo Shpirt, po gjetën pretekst, moj ajdo, gjetën pretekst për çështje etike dhe prandaj të hoqin nga puna. E pesë çfarë drejtori ishte? Çfarë etike kishte? Dëgjoj, është normale me drejtorat, mos na bëjti tani sikur ku jeton. Për shembull, unë nga ky veshik këtu, nuk ja fare. Pse kthehem kshu që të dëgjojmë? Jo, jo. Ç'është drejtolliku atë? Pse? Po normale vërtet. Disi ulëriti jone kjo është. Edhe mua më ka lënë. Po ha, po normale. Pastaj, këta gjej lloj-lloj marifetesh për të larguar punonjësit që si kanë qejf nga puna. Mu njëherë deshëm me mëheq për estetik. Pse? Estetik nuk i pëlqejte modeli im i flokëve. A kuptoj? Normal. Normal. Tani, po. Bëjmë një xhiro. Dhe këto subjektet që si pas Aidës, dhe ishte list goxha e madhe, pas kanë përfituar leje mjedisore duke dhe në rrëshfet. Ne thjesht përzgjodhëm disa doro, sepse ishin shumë, edhe nga testi që ne bëm, shikoni se çfarë thonë vetë. Denoncuese e këtij skandali, një ish punonjës e drejtorisë rajonale të mjedisit Fier, ka një listë të gjatë me dosjet problematike. Fiks fare përzgjodhi disa emra nga kjo listë, duke i pyetur vetë subjektet për mënyrën e marrjes së lejes mjedisore. Të tre subjekteve ju është refuzuar fillimisht leja mjedisore. Më pas, ata e kanë përfituar. Ky biznes, një fur buke, është në pronësi të zotit AH, në fshatin Cakran. Fillimisht, këtij subjekti ju refuzua leja mjedisore. Më pas, sipas këtyre dokumenteve, këtij personi ju miratua pikërisht leja mjedisore. Megjithse, mungonte vërtetimin nga urbanistika. Çan çetin të kapë tani me mendje leje tani çu. Ë? Po ka të më disi, kanë në një gjendor kanë vetë. Në një shëndetë të pa të mysë të po. Ti ke parë pagujtë, pagujtë. Po jo, ne kemi ne kemi. Ne kemi të pagash, ne po pa të mirë si japën. Një me më pages, falu shtasë në të të të? Jo, është parendurit, e bukër, këtë të tjerë në më, pa, pa. Që të përbalosh, pashaj duke kurua të në margja, o në këllim të duash e zbana, po. Nga sa marrë të shkallat? Marrë e shkallat? Sa të duke? Nuk, po këmi nga tonë se bjen hapë, se mi edhe në pak, bjen hapë. Jo, në të duha kakja i. Ta po bjen. Në këmi marrë, që e kaj këtu, në shkesh. A thot vetë? Po. Po të mërë njërë të da... Po, se bjenë hapë. Ke shporë, stilë. Mos bëjmë brapa po yre. Po të shporë. Jo, asë s'ka më nxepë. Do të esë s'të prapë. Ka s'ka në matë e s'kanë, ka zhenë në matë e për zhenë. Po shkoja për bjenë, për bjenë 20.000 leka, 30.000 leka, 50.000 leka, 100.000 leka. Po të re.
Ky servis automjetesh ndodhet në hyrje të qytetit të Patosit, në emër të subjektit LL. Kjo dosje ka pasur disa mangësi, nga urbanistika, pronësia apo edhe planvendosja. Dgjoj. Sepse do të pyesë babi servis në Lushnjë sa po. Më mendoj për këtë lemi disit. Do më di që sa shumë të nuk shkoj modin, sepse më tha ka marrë ta bëj. Po më si dikaj. Vetë 700 mijë. Vetë 700 mijë. E lini dhe ka bëtu, e lini se ne? Po së bajnë. Në fazë aji është ka bëhën me të planit vëta. Po bënë ku ajo, po vetë që të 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 Kristian Gjeri në të në të skërkojnë të kërësisht? Po fillove me ideje, në mërë në lërë, po lërë. Po lërë, ku në fazë, ku bëtë të vëshë kuqin e... Po ka. Është shumë të situatë, është shumë të. Këtu jemi në hyrje të fshatit Toshkës në Lushnje. Servisi është i zotit L.A. Fillimisht, ju refuzua leja për një morim mangësish. Më pas, pa përmbushur asnjë kriter, drejtoria ja miratoi pikërisht leje mjedisore. Ta të mjedisë, më fanë e ka me në ke botë mjedisit, të ti që e ke botë i me, sa ka shkua, bo? Shkua, e mjedisit, morë nga vajtër, vajtër nga 400 ca milega, më varë, donë. Kusë ta bojë të e l***? Por e, unë, tjetër e bëri, tjetër mori ato e këpër të shokë, mas shokë, që të më. Bilezu, kam, po që i kam nëzirë edhe, se kam marë akoma, ati e ishme. E ati e akoma pa tërhequr. Bërë në da i bërë, në këpër, të duhet kesh në një këshu faktikri, se i hynë shumë fjallë gjerave, të këpër. Ata i hynë shumë fare fjallë gjerave. Këpër, duhet të kesh një rifë faktikri, që të shu vete. Pastaj, janë ta që i marë, nuk e di, një shoku i me bërë këm lushet e një femër ishte ajo, ajo mori që klek më shumë dhe më nërë për i duhet gjitha gjerat vete. Si duhet t'jen me t'njohër ta, se di që t'vjen t'vjen të matë ku ke kanali, ku derf, ku landë dur, ku 500 gjerat, grobë septike, drejt, shëjtan, nga syna ta, nga që që drejt të drejt i ato nuk i realizon dhe. Ose i realizon për të të do halla kadesh dhe të vel lek. Më mirë gjendë një nga ta se këshu janë, sa ta e parashat e kuptat. Edhe ujë, depozita ujë, i hymë 500 loja vazëve ata. Tonë, që ta më mirë që duhet gjeshë një këshu që të... Se ta punojnë dhe parasysh me njeri tjetërin. Merë ty 700 ajo, i e pati 100 dhe nuk vjen fare këtu të shikojnë ty ata se qa ke, kuptonë, vare se si kam pazare dhe. Po faktikisht, që e një mik mas miku, kuptonë, edhe nuk e se u morë, nuk i hynë tyre këtu, i bënë gjera formale, dhe unë direkt të them të manë drejt zë qa bëra, nuk e dhjetë zë qa bëra. Bile të mua më këthyn ata, dhe ti shoku nuk e këthyn fare, se e bëri direkt të këtë. Kur e pranojnë dhe vetë që kanë dhërë rështet, që kanë marrë lejen bravo të qofë, një zotë ribur. Një sekund, e pranuan me kamerat qëtë. Apse, po t'ishte me kamerat madhe, tjetër gjëtë. Normale. Nuk e pranojnë, si shë nuk e pranojnë ca tjerë. Gjithmonë, me kamerat madhe, të gjithë bëjnë në ëngjëj. Të gjithë si pas regullave dhe procedurave kanë marrë lejen kokër leku. Fare. Tani, do thua shti, po si ka mundësi e dikër kanë të gjithë aty, dhe askush nuk merë asë një loj mase për këtë drejtorin e famshëm. Po që doja me të pytë me gjithmen. Ore, me gjithmen, të gjithë e dinë aty dhe askush nuk merë mase. Shte harroa fare. Si ka më të pëse? Pëse drejtori në fjallë, Arbeni, ka që një zgjuar, ka bërë siguracionin. Qa siguracionin ka bërë? Në shantari Parti Socialiste, më dorë! A i paska siguracion jetë, më jetë. Por edhe drejton pësën e Topojës, diqë! Vetë drejtori Arben Voja është kryetari Parti Socialiste të Njësisë Administrative Topoj. Për këtë rast kam ankimuar, kam paraqitur një ankes në Agjencinë Kombëtare të Mjedisit, ku ngrit një komision, dhe më e habishmja është se disa nga antarët e komisionit, zonja Ferzilete Velsmani, zonja Drita Dalipaj, zoti Edison Konomi,
të cilët kanë miratuar vetë një regulore, ku thonë që pas orarit zyrtar të punës, asnjë në punës civil, që mban statusin e në punës civil, nuk duhet të shprej publikisht bindjet e ti politike. Në rastin konkret, unë kam denoncuar edhe me materiale vërtetuse, që Zoti Voja ka shprehur bindjet e ti politike jashtë orarit zyrtar të punës, dhe nga ana e komisionit, më është kthyer përgjigje që Zoti Voja vërtet është marrë me parti politike, por jashtë orarit zyrtar të punës, dhe për këtë arsye nuk përbën shkelje. Kanë qenë dy takime të tjera të mëdha ato që janë organizuar nga kreu i bashkisë së Firit Armando Subashi me banorët e Topojës dhe Semanit. Dhe vetë ata nuk zbatojnë atë që kanë përcaktuar në rregulloren e tyre. Aktualisht është kryetari i PS-s i njësisë administrative Topoj, Zoti Voja? Po, Zoti Voja ka qenë gjithmonë kryetari i Partisë Socialiste në njësinë administrative Topoj dhe është rizgjedhur përsëri dhe vazhdon ta mbajë këtë pozicion. Keni dokumenta që vërtetojnë që ka qenë përveç fotove të takimeve të PS-s? Kërkesat që Zoti Voja ka bërë në mënyrë të herë pas hershme për të qenë i pranishëm në fushatën zgjedhore, nuk sipas rregullores të Partisë Socialiste nuk mund të vej të jetë prezent dikush në këtë proces që nuk është pjesë e kësaj strukture. Bëm Voja. Kujtaj përse, sa shta e tje? A bëmë? Po. Është drejton dhe jetë putin në kërë. Po të që ka ndryshua nuk e di se nga ka vajtë, më stem kohë, të është fshatin tjetër. Nuk ka e di që është, po nuk e di se ku ka vajtë në tjerë, tani mos të gjenje e kostë. Është kjo kytaj përses, mjen di zonës të si ka kjo jemi në Aroma. Kytaj përses. Bende. Po pa, është e gjenje këtu a du t'jetë mjen... Në bajnje dhe tjesë, punë... Qa drejtori... Bënë Voja? Bënë Voja në tjerë. Qa, mësaj drejtori të? Drejtori janë tjerë. A bënë Voja? Bënë tjerë. Pa kujtaj për sezonë? Drejtori... Një orë e sërse ditë... Drejtori të si se janë tjerë. Djenë bërinë. Ore me kytë, kujtaj për sezonë? Kujtaj për sezonë? Kujtaj për sezonë? Në është mësë kja punë e bëta mija? A i është në gjendimi. Po, a bëni si për i komplet? I komplet kja. Për komplet zonës, po. Shumë po qa ka punë për para? Tu ka qëra, i se këtë të mune, nga 4 vjetë, është këmë bashkët të këtë atje për bëni 8 vjetë, e se 4 i mëshë e shtë të tjere në Armandat. Fajnë ka familia ime që më qojnë akademi të arteve. Fajnë ka edhe qik ta ulan balla, e ka mik po fërë. Dhe nuk më futi ke familia vetë. Odoro. Po më qojnë qik më pësëmër, dev. Sela nik e ta të pjetë, si që ka qënë, do të jetë. Iko ik. Po si zhantari një partije, që ofë PD, PS, LSI, nuk më ndot hajër. Dhe siguracionet të tila mbajnë edhe njerës në punë, që duhet të fluturoheshin nga dera e jashtme, jo e brëndshme. Qeket, ta dha koka? Epa normal. Normale që ta jep koka me këto histori që të gjojmë tu, por së lë shoku vetëm. Më shumë për hatër të jorës se të ka gjatë. Maxi Gjezik Dori, dhe qëfar do loj dhimbje që të kesh nga maje kokës. Te maje gishtit këmbës, i thotikë.